dhe mirë se u gjetëm. Edhe mi më bërëma prapë edhe një herë, mi që dëruar, sepse edhe mirë se u gjetëm. Se ishim si të qastisë, ishim duke parë, zote kreminisë të këpiste për bujësin, u bën kaq ditë që fletë për bujësin, në fund të fundit. Edhe sikur ka ndryshuar pak raporti popullësisë me censusin në fundit. Që do të thotë? Që ështëuar popullësia e qytetit, po si të qofë ne përgjithsisht vota të kemi marë tek fermeri. Tek fermeri, po. Që me sa mësova nga fjalimi zotë kryeministër, ditën e 8 zotë i kishe kryuar fermeri. Shta dit ka java mërë burë. Jo pra, se duha ta vë në ditë skutim fjallë. Po, para e se dhe vendosi fermerin, thatë. Vendosi ta kryonte. E kupta. Nuk u knaq me Robin, si shduke, tha hajse po bëte fermerin. Po, edhe fermerin. I cili është vot nga ana ti. Mirë, shumë mirë. Janë gjithë të aktivitete, ma dje ne kemi thënë, që tek sa bëjt, tek Sheratoni, një aktivitet shumë i rëndësishëm i Europës, sot e kërënisër vajtë ati ku është vota pragmatisë dherën kulë. Pa diskutim. Ne emocionalisht do t'i bijem një sirene pa zhurmë, sepse sot, do me thënë, në lau dje drejtori i qendrës spitalore universitare Nën Tereza, fajnë e kemi ne se thamë, nxorëm të vërtetë, atë që tha nuk... Edhe i bish tani, e bërë këtë gjëmë dhe do t'i biesh dhe sirenës, nuk je knaqë, do t'a qësë dhe në fund. Me qeve kemi me jera me thënë të drejten se më prepotent nuk bërë, e kemi thënë në mision. Po, kushta prish ty, më kushta prish ty. Fike se nuk e meriton. E, sa e kemi shkuar, vendosi truproja, në shtyu, në ashtu, që është kjo që iku, isha dhe jetësën që su të e tani. E, me që ishim të këfshatit, të këfermeri, edhe fermeri e vlerësoni kryeministër së zotit Berisha, po shumë, shumë sepse ja ka par afsit, ja ka par që saj ti ka zhvilluar vetë a i si fermer, fermeri, zhvilluar në saj të zotit kryeministër, dhe ka një vlerësim me pragmatizmin e ti edhe fermeri, po ashtu si zotit Berisha. Po sigurisht, e reciproke. Që qa vlerësimi ka, të ndjekim. Zotë Kryeministër, quhem Telha Loçka, banor i fshatit Yrshek, banor të vjetër. E para do të them që ne thonë i fjalë të këshën e Tironcit, ti e danoqë daj, me të nuk ka. E qikon këtë ti, e njëf, këj ish kanani që ka vrarë qindra vetë. Kam të gjithë për të. Ti e danoqët daj. Kush ishtë kanani nga ju këtu? Pa dale të shojmë njerë. A mërë flisni. Ti duhet ti e shumë se duke është i matrimi. Apo jo? Së mund të kam edhe kërëtara, bëj pjesë strukturë të Partisë Demokratike. Gjithë jetën me këpuri në dorë. E përse? Për juve? Se në 97, ne u futëm bëjnë me Coca-Cola, me kalash, dhe nuk ka dal një shishe nga Coca-Cola, jo të prishet, po një shishe Coca-Cola s'ka dal jashtë. Pra, e kemi mbrojtur me fanatizm. Dhe kërkoj vetëm nga ju se ti e fisheku funit. Ti e danoqët daj. Me të nuk ka. Ti e fisheku funit. Fisheku funit. Jena dakord që është danoqë. Pa diskutim. E, dhe... Tani, Danoqi ka fol edhe, jo Danoqi ka fol e tjetëri, edhe për legalizimet. Mirë po, tek sa shkon Danoqi në përkatune, duke i treguar atë që ata e prekë, se tha sot e kryeministër, që ndërkoj që ne flem, tha, qohet fshatare, tha, është quar, tha, që fiksa bau, tha. Edhe ja tregon dhe fshatarve këtë, të cilët ishin entuziast atje. Shqyrë, se në i herë duke i bërë për ditë këto punë dhe nuk ndërgjësosh, e, harron për shumë që qohesh herët, që ke shumë punë për të bërë që jo, më bla, nuk me zia dhe e lekë shumë. Ata katunarë që njofën nuk e harrojnë. Pa. Mirë, por ka katundarë që janë harruar, pa. Jo se janë, kana, do më dhënë, jo se ka harru vetën. Po, i kanë harruar. A, ashtu, është një zonë, këtu në Tiranë, një zonë e cila ndodhet në kufirin mes Tiranës dhe Dajtit. Është krijuar, sa do thonë jo, me madhësinë e një qyteti, janë rreth 1.000 familje. Rreth 1.000 familje, mos i zë emra, po ka plot qytete, që janë rreth Tiranës, që janë me kaq banorë. Kjo zonë nuk ka emër. Po, që njifet. Po, e di. Lagjare. Lagjare. I vuri i Olsi një emër. Olsi. Lagjare pa emër, tha. E, pa Olsi. Ta ndjekim. Jemi 970 familje në këtë zonë që nuk kemi as bashki dhe as komunë. Ne jemi pa bashki dhe pa komunë. Si quhet lagja, zotre?
Legja nuk ka emër, parasysh se nuk kemi një emër të caktuar këtu, sepse nuk kujdesohet as komuna as bashkia. Kë komunë dhe për kë bashki bëhet fjalë? Si territor jemi në komunën e Dajtit. Kurse për pasaportizimin e kemi bërë kur kemi ardhur gjysma në mini bashki numër 1 dhe gjysma në komunën e Dajtit. Tani komuna e Dajtit nuk interesohet për zonën tonë, sepse thotë që nuk keni pasaportizuar të gjithë këun. Mini bashkia nuk interesohet për zonën tonë, sa thotë jeni territorin e komunës së Dajtit. Dhe këtu nuk kemi ngel as me bashki, as me komunë. Ne jemi komplet jashtë vetë banojmë këtu. Ne jemi deri sot kemi marrë një rregull të vjetër, kemi zgjedhur njerëz sa për të marrë një ekuilibër që mos zgjen njerëzit njëri me tjetrin, por nëse kemi këtu vesh bëhet fjalë me pas një ngjarje. Kështu marr policia dhe çetë zonë qeveri këtu nuk vjen. Këtu në këtë zonë tonë. A mund të ma tregosh zonën më saktësisht se kush është ja që të shkojmë? Po, tregoj zonën. E fillojmë që këtu. Këtë vim të familjet, a vash. Dhe këtu. Qenë nga verita rapit. Edhe vjen këtë shtërjet në uzinë të traktorit. Në qendër të uzinë të traktorit. Edhe vjen e kalon këtë. Edhe shkon për rrugës Fargës. Këtu ne banojmë 700-980 familje. Si me arsysh 95 në këtë, nuk në ka vëve shumë, se prika jeni ajen shqiptar, ajen grek, ajen jugoslav. Tërja të dritave i kemi mërë me lektorën, ka binë me lektorën. Gjaden kemi shua, kemi mu që të grëpa me lektorën. Kusht s'ka pitë për ne, se prika jemi hiqë. Këmë arë të unë 94, nuk ka pas asë rrugë. Këmë hapë rrugën prej e qese, e këmë për unë dhe këtë poshtë. E këmë hapë personalisht unë, Këmë kërku dritat, si shtetë këmë arë për një mërqenje matë mirë, këmë kërku dritat. Kanë arë nën vetë një drejtor, ishë drejtor, bashkë me një inxinjere, më thënë dhe t'japë në nështyla, asë i punë se bonë, asë i punë se bonë. Për ujtë, e ka hapa me kontratë, ujtë, e hapa me kontratë, këmë hargjue 970.000 lek i herë, 1.000 metrë të më shkunë, e për unë a këtu vinë të shumë njërëzit, unë nuk më dhënë ujtë herë, po të shumë, erdhë dëshin ujtë këtë, kretë mu shumë ujtë një aty. Miqtë alarmit ja pikërisht për këtë po flisnin banorët pak më përpare, ja po të shikojmë atë shpinë atje. Rruga për të arritur tek ajo shtëpi është ajo që ju shikoni. Në qoftë se ta kanë një emergjencë, duhet të shkojë një ambulancë, duhet të shkojë një zjarr fikse, ose edhe për të pasur një automjet i cili të shkojë në shtëpinë e tyre është e pamundur. Shikojeni vetë ato shtëpit aty se sa të vështirë kanë që të arrijnë automjet. O jam banorja se lajë sa ti sipër. Rrugë nuk ka, për shikoni vetë dhe as makinat edhe gumojnë që të një fshatarët nuk i në kalonë. Je njëri ju. Ashtë në gjenjarë, ashtë mas e keshë. Ju keni makinë? Jo, makinë nuk kam, po që të ke makinë, ko e që makinë pa rrugë. E ja, kjo ishte Lagja. Një Lagje, jo Lagje, është një vënd banim. Se Lagje i bjetë të ketë një zyrë pushteti, administrate. Po të ketë, por me që janë rreth 1000 shtëpi, po të ketë edhe një çfarë themon një zyrë policia, një polica, një diçka të tillë. Në një qendër shëndetësore në një. Urdhë? Mfal. Po them, mfal. Kemi caktuar një, tha, jemi mbledh, kanë vënë sherifin e vet. Çfarë do të ndodhi thon sherifit, i thon. Pa zotin ai ndar këtë mohabet. Aty ndami let bëhet nuk vinte as i lloj mjeti. Absolutisht në këmb këta operatori Alket Metko dhe Olsi ishin ngjitur në këmbë stativin krah, prandaj e përmenda emrin se ka mbaj stativin. E po mirë. E meritoka. Po pra, ngjitur deri në majtë të kodrës në këmbë. Për çdo gjë, mor pazar, mor sëmundje në krah. Edhe vdekja që është pjesë e jetës, nuk e çi bën, edhe aty këta e ndjejnë. Ka një varë, skuptohet e ka bërë me forcat e tyre, edhe rrugën e kanë çarë me forcat e tyre, e marrin kur i ndodh fatkeqësia të ndjerin, edhe i kilometre e gjysëm, në mos më tepër, këta djelë, shi, borë. Halirë se edhe e qik rrugë që ka qënë ke varezat edhe është bërë për afmet, për vetër. Po, edhe e nuk është më. Ja, le të shojmë që si është rruga miqë ndërruar. Ja, po shkëm dretë rrugës varezë, vendimit funit, ha? Për fundimit. Ja, ta bëjmë bashkë tani me këta zotrin, banorë të kësaj lagje që nuk ka emër, rrugën për tek Varreza. Ja, kalem ti. Thank you.
Tani këtu kemi varrezat. Ne, po varrezat kemi sikur jemi 700 familje këtu e kemi. Dhe varrezat kemi pas bar rrugën. Që vinte për verë këtu ne, tani kanë ndodhë mërë një mojtë, kanë ndodhë tre vdekje. Të tre vdekje vi morë 1 kilometër gjisë Kofovat në krahë, se zvinte makina varrimi këtu. Pra, imi këthijë si në të ko, të i bajmë krahë ato Kofovat, se zvinte nuk je makina këtu. Ne po vazhdojmë pak më poshtë për të parë më me detaje rrugën që të sjellë te kjo zonë, te kjo zonë e cila është pa emër. Po për të kuptuar më mirë se ku jemi, orientohemi duke parë qytetin e Tiranës, i cili duket atje në fund, pra nuk është shumë larkë, është vetëm disa kilometra larkë qytetit Tiranës, kjo zonë e cila nuk ka asnjë lloj infrastrukture. Por, kemi dhe një pikë tjetër referimi, është liçeni Farkës, i cili ndodhet atje tej. Po vazhdojmë rrugën dhe shikojmë këtu që ka rrëshkitje dheu, po nuk është e vetmja. Shikojni se si ka rrëshkitur dheu këtu, në gjithë këtë pjesën. Dhe kjo pjesë rruge e cila është e ndërtuar nga banorët rrezikon të prishet. Po nuk është e vetmja. Të vazhdojmë poshtë sepse ka vende të tjera ku ka rrëshkitur dheu si këtu. Të vazhdojmë poshtë. Po vazhdojmë rrugën në drejtim të qytetit Tiranës, pra po dalim në rrugën kryesore, po shikojmë që dhe këtu ka rrëshqitje të masive të dheut, ja si që shikojmë këtu, kjo pjesë është spostuar dhe nga dalë po zë rrugën ekzistuese, ajo që po shikojmë tani. Por nuk është e vetmja, ka edhe pak më poshtë, ja pra miq, flisim për të pjesën këtu e cila në kraun e djathtë, ka rënë dheu dhe rruga ekzistuese sa po vjen edhe po ngushtohet. Ja, shikojni vetë si ka rënë dheu edhe këtu. Aja është rruga kryesore që të shëndajtë. Nga rruga kryesore, deri ke Varrezat, është 1500 metrë. E kemi matë me topografë. Pra bëhet bëhet për 1500 metër rrugë, e cila mbulon mbi 470 familje. Kjo rrugë mbulon mbi 470 familje. Nëse gjithë se cilaja jemi 970 familje, kjo rrugë mbulon 470 familje. Dhe në këtë vënd, në qofë se ka një gjë për cilën ne vuajmë është penda. Se? Sepse nuk ka një njeri ose një grup njerëz që t'i shkruaj këtë histori. Se mburret Amerika jo me kaubojësit, jo me historitë veta të shekujve përpara. Ja mërë kur e keni shekullën e 21, iniciativa e lirë dhe aventurës së njeriut. Shko në mes të kryeqytetit, jeton me dheun që i bie, pa rrugë, pa shtet, pa asnjë lloj gjë jashtë në mes të kryeqytetit, jashtë çdo mbikëqyrje shtetërore. As emër nuk ka kjo lagje. Ne shkuam takuam edhe kryetarin e komunës së Dajtit, i cili nuk e pranoi fillim që jo nuk është lagja pa emër, pastaj tha po, tha pa emër është. Nice, pra miq dëruar, cila pse ja hym ne kësaj pune? Ka plot zona të zëna. Që në vitin 91 shumë mirë bën se në tokë të vet janë, a jemi shqiptar. Si në tokë të vet? A është Shqipëri? Po Shqipëria është, po Shqipëria nuk është e gjitha imja. Është e jona Shqipëria. Se mos mori gjithë Shqipërinë. Një 2 hektar të mori për një shtëpi të vogël. Atë dikujt ja ka marrë, kështu që edhe ai që ja ka marrë. Nuk dakord edhe ai që e mori, po ishte i Zotit, kishte zonë vet. Do thotë se ka qenë i Zotit. Atë thë. Toka i takon atij që punon e ka thënë Enver Hoxha, për afmet e ka thënë këtë, edhe vazhdon sot e kësaj dite. E pra se më duket kështu si aktuale kjo. Po pra, paska thënë, e se nuk e di unë, për kas brezit tjetë, për enda për thëmë. Ska gjë, ja pra me dhe, për laps vojmë ne. Krye dhe, për një paska rezistu po. Po ti mashe, ti ledzosh, thua po se, po që ka gjënë larkë pamës, po që vazhdojnë, të jetë. Jo, po që vazhdojnë kjo procesi i legalizimeve, dhe shatë temë. Po, Në ndohet më atë mëse. Kur thë? Jo, për gjë. Po i vetmi person dhe në kuvënd që u kujtua që e nveri kishtë ditlinin ishte Josefina Topalli. Edhe u thoshtë të tjerve shkoni. Ki kishtë ditlinin, ki kishtë ditë vdekin. Ditin e vdekin. Edhe pse u thoshtë të tjerve shkoni tini kurora? E vetmi e shu kujtua. Ose vetë kishtë marru punë. Por thu. Mirë bra, kjo ishte historia e një shteti që nuk funksionon në një pjesë të Tiranës, ku jeton popullësia e një qyteti. Një pjesë të Tiranës. 970 familje. Në vëdhe rreth 1000 familje, si kur tre vetat ketë një familje, se kanë ardhë nga zona ku pjellëshmëria është e lartë, ne e pamë edhe për listat zgjedhore ishte shtuar. Pa, nga jo zonë. E kishte kaluar dhe bërgatit. A, bravo.
Po sigur 3 veta për familie, 1000 familie, thon 3000 veta, aq më një qytet. Një qytet tamam, i cili nuk i përket askujt, s'ka as emër. Shkuam te komuna e Dajtit, se në truhallt asaj komune është shumica. Pyetëm kryetarin Xhemal, kujtim Qefalia. Ta ndjekim. Zoti kryetar, ju sapo u njohët me problemin e banorëve, unë i kam cilësuar banorët e lagjes pa emër. Kush është përgjigja juaj, prononcimi juaj, çfarë do bëhet me këta banorë? Tani unë nuk e di ku e gjetët këtë emrim kaq të bukur ju, ku u njohët ju. Kjo dije se unë kam 6 vjetë që jam këtu, kjo zonë e lagjes së re që quhet Shkolës, është një zonë që akoma nuk është përcaktuar mirë i përket Dajtit apo mini bashkisë 1. Pra ngelet pa emër? Sigurisht që po. Zotrin kërkojnë kryesisht rrugën, kanë dhe problematikat e tjera, por rrugën, sepse aty banojnë të paktën 440 familje. Ju keni detyrim që ta bëni këtë rrugë? Tani e në radhë parë ne kemi detyrim moral, sepse janë banorë, janë njerëz që jetojnë në atë zonë. Pa karonësi, sepse i përkasin njëshit apo Dajtit. Unë në kontakt her pas herë me këto banorë që na kanë ardhur dhe në zyrë dhe e kemi takuar në zonën ku banojnë, ngrenë problemet sepse është një lagje e ndërtuar e re, pa perspektivë, pa zhvillim që kjo zonë është studiuar për ndërtime, ato si gjithë banorët e tjerë që kanë ardhur nga gjithë rrethet kanë ndërtuar në një zonë të pastuduar për banim. Duke qenë kjo zonë e pastuduar, kuptohet që kanë shumë nevojë dhe kërkesa kanalizimi, rrugë, ujësjellëse, drita, gjithçka. Jena munduar me të ardhat e komunës, sado pak të vogla, për të ndihmuar aq sa ka qenë mundësia. Në rastin konkret, zotrit kanë ndarë para ca kohësh, kanë bërë një kërkesë për një rrugë, ne kena ngritur pa u bazuar se na përket neve apo jo, stafin tim të inxhinierëve që kam këtu, kena bërë një projekt, e kena dorëzuar në qeveri qendrore dhe tek fondi zhvillimit. Presim akordimin në një fondi që kjo rrugë të filloj të bëhet rekonstruksioni kësaj rrugë. Po ajo që po ju pyesun, kush është rruga që do ndiqet për të bërë kjo rrugë? Tani rruga që do ndiqet është vetëm që akordimi i një fondi nga qeveria qendrore. Po ne akoma siç thash më parë, kufit e kësaj zone nuk janë ndarë akoma. Mbi 80% të këtyre banorëve janë të regjistruar tek mini bashkia 1. Dhe jo në komunën Dajt. Këtë e kena verifikuar edhe gjatë fushatave elektorale që banorët kanë votuar tek mini bashkia 1. Me fjalë Hamburg në Turkut bën duan e Kahurrit. Pasi të qoftë në të dy rastet edhe mini bashkinë 1, edhe komunën e ka e njëta forcë politike, po si të qoftë ai që do investoj, do bëjë rrugë, megjithëse kanë territorin e vet. Po si ka votus të vetë dhe kontribus të vetë. Stepet. Krijon një lloj problemi. Ndërkohë që sa po më njoftojnë që drejtori, ish drejtori, ish, le ta theksojmë, Edmond Rrushi, si ne kemi trokitur në derë për herë të fundit, për çështjen e ilaçit të fëmijëve që vuan nga HIV-i dhe që nuk ka ardhur për shkak të vonesave që ka bërë spitali për të dërguar kërkesën, është shkarkuar me motivacioni për shpërdorim të fondeve. Po kjo nuk oj gjoja vogër. Më kanë thënë që është dhe kontroli shtetit aty. Më kanë thënë. Më kanë thënë. Kuptoj. Ka thënë dhe i gjëtë bukur. Po, i thashe them. Që e thiri kjo kontrol në shtetit për të kontrolu i vëzikun. Maru në gjetëm që i vëziku ishte në regull me dozën, thak, ik, jo thap, kemi punë me ty të kështë aprit. Nese, histori të tjera do i shofim me kalim në kohës. Kushtë të roj, ta shohë zonjë. Vazhdojmë me, vatëm ke pjesa tjetër, ku janë regjistruar këta 80% e 970 familjeve. Po. Ha, i thamë në, si është puna? Të fitojmë zgjedhje, tha, se pasaj... Me kismet. Bache me lullet do t'ja bëjmë shpinë, tha. Po, po, po. Ta ndjekin. Për hir të së vërtetës, është një situatë absurde në fakt, sepse ka vite që zgjat, situata është e tillë. Pra janë banorë që kanë gjendin civile në njësim bashkiake nr. 1, ndërkohë që territori është i komunës Dajt. Gjë që do të thotë që në njësim bashkiake nr. 1, atyre i adresohen gjithë shërbimet që ka përgjithësi njësia bashkiake nr. 1, por jo investime. Por në rastin konkret, nëse duam të flasim për lidhjen që njësia bashkiake dhe unë posaçërisht kam me këtë territor, unë asnjëherë nuk jam shehur pas kompetencave, po kam qenë bashkë me to edhe për probleme që nuk rridhnin dhe nuk ishin pjesë e kompetencave të njësisë bashkiake nr. 1, edhe në situata emergjente, edhe në ndihma konkrete për familje të jetë në nevojë, edhe për problematika që kam pasur me ujin e pishëm,
madje jam bërë nismëtare që atje ka gra që ngarkoheshin për të mbushur si dikursin me sjet për të mbushur ujin e pishëm, për të iniciuar me donator të ndryshëm edhe hapjen e një pusi. Problematika nga më të ndryshme, sepse realisht shof që atje ka shumë varfëri, ka papunësi dhe ka një situatë të tilla amorfe për sa i përket kuadrit ligjor për të realizuar investimet. A kuptoni ju, domethënë, për që ato gratë mos ngarkohen, është bërë investim që ta marrin ujin nga pusi, që mos përzihen me të tjerët, jo nuk me ujë. Nuk është ngarkesë kjo? Jo, ja, nuk është ngarkesë. Po si? Pastaj DEP që ai zotëria tha, erdha tha 900 mijë lekë këtu, 1 milion lekë atje. Çpova, nxora ujë, fillova të furnizoj zonën. Po bën qytetin nga e para. Po bën qytet në vetë apo? Monopoli pra. Vetëm me emri. Do luajt monopoli atë. Vetëm me emri kam. Si ti vjell. Dhe ndoshta ne e pasqyruam këtë gjë që si model ekonomik. Le ta marrim. Lëri njerëzit ku të duash. S'ka nevojë të kenë shtet shqiptar. Urdhroni është një po thuaj një qytet me 9 gati 1000 familje, i cili nuk ka asnjë lloj problemi, asnjë lloj problemi me shtetin, as ka shtet, as ka emër, thjesht ka gjetur ujin vet, çik rrugë vet, do të thonë sikur të na bëj rrugën e madhe qeveria, i morë shumë gjigat. Aq kërkojnë, aq, vetëm rrugët. Ti kemi zgjidhë veta, çik rrugë ta, me në ashtë rrugë. Po për të votuar, votojnë këto? Po votojnë më rajpe. Po për po, për desa votojnë vetë? Jam votu shte mitha, zonja Nikolli. Jam të mitha, këta dhe. Dhe kishim bërë, pra, sa kishim mundur, kishim hapur i pus. A të thuj. Në Tiron. Kishim bërë edhe shumë, bile. Edhe i carast i mbjellin këtyre, pjesën tjetër e din vetë dhe bojnë Tiron stamon. Sa më? Tre komponent duhen, një pusi carac, e pjesën tjetër e din vetë. Tualitin jashtë? Dhe pa, atë të regojnë, tu e të gjë. Raj se e them mund tani, publicitet. Ja të kemi sërish bashkë të ndërruar mish në këtë pjesë të dytë e emisionit Alarm për trajtuar të tjera çështje të tjera probleme të tjera paradokse që ndodhin në këtë vend. Po. Si mirë? Jo të tjera, jo, të njëjtin problem do trajtojmë. Të njëjtin problem? Po. Pse kemi në një qytet pa emër prap, qytet, do të lagje, po. Nuk ka rëndësi forma, ka përmbajtja. Është çështja se si funksionon ky qytet i bekuar. Bekuar, po. Ndërtuar njerëzit, pjesën e parë siç po thoshte kolegja. Mirë. Ali ndërtuat ujë, drita, këto, gjeni vetë, rrugë, bëjni vetë. Janë disa, edhe disa firma në Shqipëri që funksionojnë mirë, bëj vetë. Shkon atje, tak, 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 një thes me drasa në shtëpi, vrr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 r
edhe atë mund ta bësh vet. Kur thon? I pat atë zotrin, kishin investuar. Sa lek ka pas ky milet? Ku i ka qenë? Investuar për ujin, investuar për dritat, kishte bër 1 milion lek pompa gjëra uji. Ore bën. Bën më bën se uji është uji pishëm, se jam me këtë ujin e pishëm, sa do të pishëm, po. Kështu u thatë për në Vlorë. Kë uji ftohtë, ka 3 ditë që po ndjek një debat që na i bie Gentian Bellaj, korrespondenti ynë nga Vlora. Çështjen e ujit pishëm, a pihet uji në Vlorë? Uji ftohtë apo nuk pihet? Për i ftohtë është. Për të pirë ha debat. Dhe cili është debati? Higjiena thot, mos e fusi në gojë, se do helmoni kalamajt. Ujësjellësi thot, ja, thot, të lutem. Është? Nuk ka mikrobe, është i pastër, analizat janë bërë, thot, zero mikrobe, të është, mos e i pishëm, e tjera jo, mos e i pishëm, se, më shumë se i pishëm, shti bësh. Apo, kështu, banjë mari, ishte bavull. Një hiperbol. Po pra po, hiper e shof, un po leta, le të ndjekim këtë debatin për të kuptuar si funksionon shteti. Ujësjellësi thot, pieni nuk ka problem, thot. Higjiena thot jo, kujt i beson njeriu shkret në këtë shtet, se janë të dy të njëjtit shtet, ta ndjekim. Për sa i përket burimit, ne sa herë kemi marrë analiza fiziko-kimike dhe bakteriologjike, na kanë dalë me një narkesë të lartë mikrobiologjike. Ne edhe para disa vitesh, në mënyrë të vazhdor, kemi bërë analizat dhe i kemi njoftuar popullatën që mos ky ujë mos të përdoret nga konsumatorët, nga qytetarët. Ne i themi qytetarëve që aty nuk është ujë, nuk është i pishëm. Uji nuk ka qenë i ndotur. Jo. Ke i ndotur do më reflektojë në një fletë analize, ku mua nuk më rezulton asnjë. Ktu bëhen dy lloj analiza, është përmbajtja e MPN-s, që quhet analiza mikrobiale për ngarkesën bakteriologjike
e cila shprekte që ju thoni i ndotur, dhe për deri sa kjo më rezulton zero, do me thënë që nuk ka asë një ndotje, në asë një të tjetë. Konsumatori tjetë i qetë dhe do vazhdoj tjetë i qetë, sepse uj është i pastër. Urdo vla. Ti beso këtë dush pastaj? Njëri thot ujnë pjeni se e keni qatë pish, zero të gjithë parametrat e këqin. Po. Tjetëri, thot, mos e vini në gojtut se u gjeti belaja. Mirë mikrobe sa të duash, por kanë edhe element të ndryshëm si për shumë bakri. Edhe mundet të bësh me gur kalit, së përkasësh pas i e ke pirë, rrushin. Rrushin kuptimin e ardhis, kërë gjëra. Se ose ka shumë kuptime. Atëherë miqtë ndërruar. Është edhe simbiemër bile po. Ja, ashtu. E po me shumë kuptime. Kuptoj, kuptoj. Tek funksionimi i shtetit po thoshim? Po sigurisht. Pikërisht. Para disa kohësh, po kur them para disa kohësh, në mars të 2012-të. Në erën e Orionit, kur Orioni ishte ende kontribus në këtë vend, taksa pagus. Le ta themi. Po, ishte. Edhe i rregullt madje. Po, se sot ka një pus të ti në Texas. Le ta themi edhe këtë. O zoti, naftë, ë? Jo më pusë ujë, edhe nga shkuar atje torpën krash në kërkim të vetvetes. Këtu të asilësh kongën, këtu. Nejse, i bënde për shtypi Orionit një gjë, shtyllat në mes të rrugës. Orionit kishte një problem, leta themi, që është në mëgjes të rritë e gjusë orës a gjede veshjet. Koto, i kishte aty parë, edhe vinde më punde, në mëgjes më vinde gjithmonë, o i nëzirë nga syri, o këtu në balë. Duke qënë se në një periud nuk e kishte bashkëshorten me vete. Atëherë na lindi pyetja ku nxihet. Po. Dhe thonë përplasëm në mëngjes kur vitha me shtyllat. Shtylla tha me po, në Tiranë ka disa shtylla. Pasi u bë zgjerimi i rrugës, nuk e pam të arsyeshme të spostojnë shtyllën. Po. Dhe shtyllat kanë qenë një pjesë edhe janë në mes të rrugës. Le të ndjekim një vëzhgim të kolegut ton të cilin e përshëndesim, se është koleg është. Këtu do të sjellësh kohë. Nëse. Për shtyllat në mes të rrugës. Unikale. Besoj, nuk e di në Djibouti se nuk kam udhëtuar kohët e fundit, por në vendet tjera ku kam qenë nuk kam parë. Nuk besoj. Shtyllë kështu në mes rrugës. Le të ndjekim kolegun ton me shtyllat në mes të rrugës. Ndodhemi në rrugën Kongres i Manastirit. Për gjithë ata që nuk e njohin, më saktë pranë pediatrisë ose pranë gjimnazit Andon Zako Çajuki. Në këtë rrugë është diçka shumë interesante. Korsia e autobusit është e ndarë nga shtyllat. Kjo është shtylla numër 1, e cila ka ndarë korsinë e autobusit. Është gjetje shumë e mirë. Pavarësisht se tashmë kemi një kiosk edhe një makinë të parkuar, por e gjithë është me parkime. Vazhdojmë, kjo është shtylla 1. Eci më tej. Dërsa kjo është shtylla 2. Shikoni dhe parkimin këtej. Vazhdojmë me shtyllat të tjera. Numër 3. Ndërkohë kemi një kiosk tjetër. Vazhdon. Shtylla 4. Sweat, baby, sweat. Shtylla 5. Shtylla 6. Është e gjitha porsi autobuzit. Shtylla 7. Shtylla 8. Me vesh i pari të dyti. Shtylla 9 dhe shumë interesante, trotuari, reklama e tjera tjera. Shtylla 10. Ndërsa kjo është shtylla 11. Shtylla 12. Ndërsa kjo është shtylla 13. Kam përshtypjen se kësaj rrugët duhet i vëmë emrin rruga e shtyllave. Ta heqim Kongresin e Manastirit. Por si kjo shtylla ka dhe një vend tjetër. Shkojmë. Rruga Shënasi Dragoti, ose më saktë jemi pranë shkollës 9-vjeçare Gjon Buzuku. Ja, një vepër arkitekturore. Duke mos qenë mundësia për të bërë një rreth rrotullimi, është vënë një piket, një shtyllë.
tak mund mes rrugës. Kush nuk ka sy, nuk e shikon. Kush ka sy, përplaset me të. Unë i kam sy. Pa jo pengon edhe transport në makina me njerë këtu. Kryesor jemi gjitha njerë. Në në thënë, të kesh një halë një problem këtu? Zomën e jo, shë qartë. I bëj thirje gjithë skrapistve. Të vinë të thujnë këto shtylla dhe të marin hekurin e tashesin. Në qovë se nuk ka persona që mund të dali brëzot. E, kuptohet që kësaj thirje nuk u përgjigj opinioni, ku njerëzit të sot janë ndërgjegjësuar. Gjendet shumë më kollaj skrapi në për vendet të tjera, të rjetë, presit gjithat të shtyllë. E në dëshpërime si për filloj të apoj vetë shteti. Nga që nuk arriti do të Orioni me thirje në ti. Jo. Edhe si, ku se po të kishe këmgullur. Po, po. Apo s'kishe një këmgullje tipike prej mushke. Dhe për çudin tonë, na kanë thënë që këto shtylla po hiqen. Rruga po bëhet si që moti. Rruga është rrugë, se në një nga këto rrugët, më duket tuk e ajo e spitalit, morën qafë gjyshin e një miku tim të shkretit, i cili e ka si huqë, vjene që konë këto shpallit e vdekjeve. E po shifte, e po shifte, e tau, njërë edhe. E shme vdiq? Jo, më shpëtoj. E po shushu. Po, kusuri familjarve, se është me këshu i thyre, i alëcinosur aty. Më mirë, me infune. Zdonë me strukës, i tha. Po, edhe po në dzojë, nese, historit të tjera. Na thanë, po iqen. Nuk e besuam, sepse, kur e kemi ndjekur këshu, si pika ujtë mbi gurë këtë qështje, ko më parë, na thanë, s'ka për të eqen ndo njerë. Po, u pasi diçka e pa mundë, e bëm punën e vetë kjo emision dhe son të jemi për siren. Ta ndjekim. Kjo gropa që shini këtu mista alarmit nuk ka qenë gjithmonë një grop. Më përpara këtu kanë qenë shtyllat e betonit ku kalonin kablot e elektrikut. Tashmë, nuk është më një shtyllë betoni, kemi një grop. Paska që ka vitesh që u rregullua rruga, u bën dhe vendet e parkimit dhe shtyllat mbeten këtu, tashmë kanë filluar t'i heqin. Kanë hequr një 3-4 dhe puna po vjen. Shikojeni. Questa è la storia di uno di noi, anche lui nato per caso in via Blu, in una casa fuori città. Edhe këtu e pat, ka qenë një shtyllë. Ja, i kanë vënë nga një copë beton për ta mbuluar, por këtu ka qenë shtylla. Gente tranquilla che lavorava là dove c'era l'erba, ora c'è una città. E quella casa in mezzo al verde ormai, dove sarà? Si që më dashini mis alarmit, këtu po punohet. Kanë filluar heqin kablot nga shtyllat që ndodhen mes rrugës për të vendosur në tjera shtylla. Mund të shohim këtë shtyllën këtu që është beton në mes të rrugës, një nga shkaktarët e problemeve të trafikut në këtë zonë. Ka filluar, i kanë hapur vendin që më pas ta heqin me kujdes. Do të heqin të gjitha kablot që ju shikoni, do të heqin në zona do të pastrohet. Questo ragazzo della via Blu si divertiva a giocare con me, ma un giorno disse vado in città, e lo diceva mentre piangeva. Io gli domando, amico, non sei contento? Vai finalmente a stare in città, la troverai le cose che non hai avuto qui. Potrai lavarti in casa se... Ambar, do iqen gjitha kështyllat? Po, po. Kur mbaron si proces, si pun? Afërsisht? Afërsisht brenda javës i vje. Brenda javës. Juve, kujt ndërmarje? Jemi ose shes. Ose shes, ja. Brenda javës i vje në gjithë zonë. Po, po, po. Puna mbar. Pra, mis alarmit, zotria, ishte njëri nga punonësit e OSSH-s, operatori sistemit shpërndarjes, që po punojnë për heqjen në shtyllave në këtë zonë. Këto nuk do t'jenë në këtu, fiksojni, në fillim t'javës i vjen, do t'jenë thjesht një kujtim.
po e bon punu kjo emision e morte mira. E bon punu, jepi, danoq emisioni. A, qaj, aj se... Aj se, për këtë po flasim. Mirë, i ramë sirenës do donim shumë t'i binim dhe për diçka tjetër. Mbrëm, ju treguam që flamurin e qendrës kishte një dritare kaq. Po. Flamur i madh në sheshin para operas, në qendër Tiranës. Një flamur gigant me një të grisur kaq. Gigante. Na erdhi pak zor e nxorëm. Si kanë reaguar sot? A duhet i bijem sirenës apo jo? Ta ndjekim. Sot mi sa larmit është premte 12 prill. Dhe ora në këto çaste është 11 e paradites. Ky flamur i këtu në qendër, që është simbol i kryeqytetit, i vendosur tek kjo shtylla pas meje, sot nuk është më. Ndërkohë dje që ishte, prej shumë kohësh, ishte i grisur. Le ta kujtojmë si ishte. Në këto çaste mi sa larmin, si që pat, ora shënon 2:21 e drekës, dhe më thënë 14:21. Në ndodhemi sërish pra në simbolit qytetit, tek flamur i komtar, aty ku duhet jetë flamur i komtar, dje ishte i grisur, e transmituam ashtu si që ishte, sot e kanë hequr fare, erdhëm në mëngjes për ta parë, nuk e kishim vënë, vim tani, në mbyllet orari zyrtar të punës dhe ende nuk është vënë flamur i komtar. Në qendër të Tiranës, shtylla është bosh, shikojeni. Po sa u dashka ta maroj stilisti personalisht të qepër. Personalisht e marë si një shenjë pozitive. Ja, emisioni është ndjekur edhe është reaguar, si do është tjetë. Të pak të kanë hequr turpin. E, kur thu? Të më fali, nuk është turp flamuri, për është turp që rri i grisur. Kanë hequr turpin që aty, kalën shtyllën dhe nuk pas ka një flamur tjetër zëvëndësus, okej, okay, po thonim stilisti që do të androj, ishala brënda natës e sontme. Më shpejt e bëri marigoja. Mos e lejgjen. Nëse, do të lidhemi tani me studion e lajmeve për të mësuar që do të kemi në lajmet e orës 20. Jonit, mirë mbrëma. Mirë mbrëma Anja, mirë mbrëma Armir. Mirë mbrëma. Do të flasim fillimisht në edicionin qendror të lajmeve pas pak në orën 20 për politikën. Edi Rama ka refuzuar sot publikisht çdo ofertë për të negociuar me Berishën duke akuzuar ashpër liderin e majorancës se po shkatron procesin zgjedhor me shkarkimin e antarit të Lëvizjes Socialiste për Integrim në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ndërkohë, sa i përket ekonomisë, kredite e këqija rrezikojnë kolapsin e sistemit bankar të ngjashëm me ato të Kipros. Alarmin e kanë dhënë drejtuesit e bankave, të cilët në llogaritë e tyre mungojnë 23% e parave që u detyrohen kredimarësit. Do të ecim më tej me të tjera zhvillime të ditës. Ka prezantuar drejtorin e ri të QSUT se ministri i ri i shëndetësisë Alim Kosova ka gjetur rastin të sulmoj ashpër menaxhimin e kësaj qendre nga LSI, sipas tij QSUT është bërë si një rjet i palishëm ujësjellsi. U i ftohtë në Vlorë, një prej burimeve më të rëndësishme në vend, mund të shndërrohet në një rrezik për shëndetin dhe jetën e banorëve të Vlorës, po sigurisht edhe të turistëve. Analizat e kanë nxjerrë këtë perlë të natyrës të kontaminuar nga ndotja. Do të ecim më tej
Me të tjera ngjarje të ditës, Ballkani Perëndimor me gojën plot ka pushtuar Gjermaninë. Emigrant nga katër anët e rajonit kanë preferuar qendrën e Bashkimit Evropian për të kërkuar azil politik. Vetëm gjatë muajit janar, zyrtarisht kanë depozituar kërkesën në Gjermani 7000 ballkanas për azil politik. Këto janë pak a shumë disa nga ngjarjet më kryesore, të cilat më të zgjeruara do të ndiqni pas pak bashkë me zhvillimet e tjera të ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Në intervistën e mbrëmjes në edicionin qendror të lajmeve, kolegu Patrik Sadikaj sot ka të ftuar zotin Edmond Spau, deputet i Partisë Demokratike e njëkohësisht kryetari i Komisionit Ekonomisë. Faleminderit Jonit. Faleminderit ju. Desha të them vetëm gjë duke marrë shkas nga këto headlinesat që po shoh me titra. Është arrestuar drejtori i burgut të Lezhës dhe janë gjetur në shtëpi një sasi parash. Duke parë se si ti mbajnë bankat në Kipër, është më mirë që e kanë mbajtur në shtëpi. E po, nuk e jesh. Nuk ka problem, po them që është më e sigurt në shtëpi në Bishkek. Se diet. Mirë, të nderuar miq, takimi i radhës është nesër në orën 19:00 në Ora News. Kalofshi mbrëmje sa më të këndshme. Natën e mirë. Natën.